Një grua në periferit Elbasanit umbi jetën pasi u godit nga një makinë, dërsa kalonte rrugën nga njëra anë në anën tjetër të saj, ku kishte shtëpinë. Video e aksidentit e siguruar nga ABC tregon se mjeti tip Opel me targ AA583VS i drejtuar nga Elvis Myçelefi po lëviste me shpejtësi të lartë. Goditja nga makina e thrupin e 50-vjeçares Lefterie Binjaku disa metra larg. Pavarësisht aksidentit që shkaktoi, drejtuesi i mjetit, banor në të njëjtën zonë, nuk ndaloi, por u largua. Pas pyetjes së dëshmitarve dhe kyrjes së pamjeve të kamerave të rrugës, policia zbuloi targën e mjetit që shkaktoi aksidentin dhe brenda një kohë të shkurtër i vuri prangat drejtuesit të tij. 36-vjeçari kishte parkuar makinën në oborrin e banesës së tij, rreth 100 metra larg vendit të aksidentit, dhe qëndronte në shtëpi ku dhe u arrestua nga blutë Elbasanit. Policia sekuestroi makinën tip Opel, e cila është dëmtuar në pjesën e parakolpit pas goditjes së gruas që humbi jetën. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.